Përshëndetje dhe mirë se gjojmë shikues të nderuar të emisionit Provita, i cili edhe sonte po realizohet drejt për drejt, ndërkohë që sonte me ne dhe bashkë me ju në studio kemi doktor Kadri Agjiamzën, psikiatër në Klinikën Universitare të Psikiatrisë, njërit edhe një nga autorët e strategjisë nacionale për shëndetin mendor, edhe strategjisë cila në basë të cilës do të punohet edhe 5 vitet e ardhshme, apo jo, në këtë drejtim. Doktor Kadri, faleminderit që ndatë kohë erdhët në Provita, moti kohës ju kemi pasur, por tani mendoj se është momenti i duhur që të kemi edhe një psikiatër në studio, sidomos kur marrim parasysh gjithë këtë gjendje të palakmueshme, gjendje pandemie, me shumë probleme si shëndetësore, pashtu edhe probleme, mund të them lirisht, me shëndetin mendor, ose thënë më sakt, diçka nuk jemi në rregull në aspektin psiqik. Po nuk mundemi të jemi në rregull, mendoj se nga kjo shtypja psikologjike që paraqitet ndaj njerëzve, ndaj pacientave, po edhe ndaj antarëve të familjes të tyre, është shtypja e madhe dhe është rand që njeriu t'i reziston. Dhe mundem të them se çdo njeri, më tepër a më pak, është i cenuar në shëndetin e tij ose saj mendor. Kemi frikë nga virusi, kemi bombardime me numrat të ndryshëm të smurit, të vdekurit, fatkeqësisht kemi edhe raste të vdekjes të dhesëmundjes në familjet tona, personalisht e pranojmë atë, dhe e gjitha kjo mos të harrojmë zgjat më një kohë më të gjatë. Po, po, se një vit më, po, në muajnë mars do bëhet një vit i plot. Ashtu është. Dhe, si që thashe dhe pak më parë, nuk është e mundshme që kjo të mos reflektohet edhe në shëndetin mendor, përveç edhe në shëndetin fizik të pacientëve, të njerëzve. Doktor Agjiamza, ne do të ndalimi në vijim të emisioni, do me thënë rreth atyre këshillave ose informacioneve dhe sqarimeve se deri në cilën fazë mund të quani jo vetëm thjesht një stres i cili kalon, ose një gjendje depresioni cili do kalon shpejt, por normal se ju keni edhe raste pakës më të rënda, apo jo të cilet ju i trajtoni dhe për cilat ju do në sharoni pakës më vonë, por për fillim, do me thënë, jeni psikiatër, me gjithat jeni, do me thënë, edhe mjek që ka kontakte si me pacient, si me kolegë, jeni mjek të aktiv në shumë shoqatat të ndryshme, kështu me ra, dhe besoj se keni edhe ju mendimin e ju a i rreth pandemisë COVID-19, menaxhimit të kësaj situate në vend e kështu me ra. Po, menaxhimi në shtetin ton nuk dallon shumë nga menaxhimi i pandemisë edhe në shtetet e tjera, të Evropës, Amerikës edhe ashtu me radhë. Dhe ne të gjithë mundohemi, profesionalistët mjekësorë, që të përmbahemi atyre udhëzimeve, atyre ultrafyesve, që janë të dhanu nga organizata shëndetësore botërore, dhe duke i respektuar restriksionet që kjo organizat i imponon, që të frenojmë, të themi në thojza, që të frenojmë pandemin. Fatkeqësisht, tash për tash, nuk kemi ndonjë sukses tepër të madh, mirë po, shpresojmë se edhe në gjatë kohës që vjen, njerëzit, shumica e njerëzve do tjetë në kontakt me virusin dhe do të formon një farë imuniteti, si të them, grupor, apo kolektiv, kolektiv, ashtu, më sakt është ajo, kolektiv, pra do të formohet një imunitet kolektiv dhe virusi dan nga në tjetër do të fillon të humb nga forca e ti dhe të shpresojmë se për një kohë jo shumë të gjatë, do të dalim nga kjo pandemi me një shkollë më të madhe se si duhet të punohet. Plasë përsëri për kuadrin shëndetësor, të themi, për punëtorët shëndetësor, po edhe për populatë. Përmendet kuadrin shëndetësor, ne zakonisht, do me thënë, jemi, kemi qenë edhe në anën e, gjithsesi në anën e qytetarëve, apo jo, por me gjithat, kësaj radhe, do e filloj emisionin me ca këshillat të juaj, ose thënë më saktë, me ca informacione, cilja është, do me thënë, momentalisht gjendja me shëndetin mendor e personelit mjekësor, doktor, se me gjithat, ata e bëjnë të pamundërën,
janë domethënë drejt për drejt me persona të cilët janë të infektuar. Mande kemi edhe persona mjek të cilët janë me antitrupsa, kanë kaluar domethënë virusin, madje kemi edhe viktima, apo jo të mjekve, kolegve të juaj. Pas gjithë kësaj gjendje të rëndë, domethënë për të shpëtuar jetë apo vetë, bëjnë maksimumin. Mos flasim tani se çfarë do të ketë qytetari i cili do ankohet apo jo në nga ana e mjekëve, por diçka tjetër. Mjekët dhe COVID-19, aspekti. Po shihni. Pas gjithë kësaj krize çfarë i pret doktorat? Ata ne kemi për detyrë të punojmë këtë punë dhe sakrificat, besoj në përgjithësi sakrificat e mjekëve dhe personelit tjetër shëndetësor, mos të harrojmë edhe motrat medicinale, edhe teknikët, edhe ashtu me radh. Ma dje edhe vozitësit e vëturave të... Absolutisht, po, kemi shumë profile që janë të kyqin në... Janë të përbalur me këtë thjeshta që e frikë, se frikë është. Frikë është edhe ma e madhe sepse nuk e shofim ne armikun tonë, nuk e shofim atë që na vret virusin, nuk e shofim. Dhe ajo frikë mbahet në vete. Thonë se një proverb thot se nuk ka njëri që nuk frigohet, ka vetëm njerës që din të kontrollojnë frigën. Dhe ne, në përgjithësi, dhe shtë të them punëtorët shëndetësor, mundohemi të kontrollojnë frigën. Pa tjetër që ajo ndikon edhe në ne. Mirë po, janë disa mundësi për të mirëmbajtur shëndetin mendor, të të gjitha grupet, por edhe të personeli mjekësor. Tani edhe nuk kemi shumë mundësi, kur e dim që për shembull jetojmë me një farë lloj lëvizje të kufizuar, nuk hymë, nuk dalim me njëri tjetrin, nuk kontaktojmë, si kur dikur për shembull, apo jo pas punës, pushan dhe pastaj mund të shkosh në kafe, se nuk propozohet një gjë e këtill. Dhe në këtë drejtim, atëherë, jo rastisht thash se do ju kemi juve sonte në emision për të na dhënë gjitha këto, si të kontrollohet, domethënë kjo frikë. Pra ne si klinik, si Ministri e Shëndetësisë, u munduam të ofrojmë disa instrumente, të cilët do të ruajnë pak a shumë shëndetin mendor, edhe tek pacientët, por edhe siç e thamë te punëtorët shëndetësor. Për pacientët u çelën disa linje telefonike për ndihmë psikologjike. Ajo nuk është SOS telefon, po aty janë njerëz të cilët kompetent, po. Dhe çdo ditë, bukvalisht çdo ditë, pra edhe çtuneve dhe të dieleve, ky telefon funksionon. Dhe nëse firini në atë telefon, dikush nga ana tjetër do t'ju paraqitet. Ai dikush sigurisht do të jetë psikolog, psikiatër, dhe do t'ju këshillon se si të kalohet kjo krizë sa më lehtë. Nga ana tjetër, për personelin mjekësor, edhe pse ajo nuk është detyra e tyre parimore, ne si klinik, drejtori i klinikës... Se edhe ta janë njerë, doktore, edhe ta kanë parë qmosa aty, për shembull. Tjetër, u deleguan disa kolegë dhe kolege tona nga klinika, që të shkojnë në klinika tjera. Puna e tyre parimisht është atje si mjek, me thonë të ndihmojnë pacienteve me nevojat e tyre fizike, por edhe të ndihmojnë kolegve tonë mjek nga ana psikologjike. Sepse paka shumë ne fundi-fundit edhe jemi të pregaditur për atë punë, jemi të trajnuar që të balafaqohemi me problemet psikike, dhe mundohemi, pra përveç se trupit të kemi kujdes edhe ndaj mendjes, të themi, shëndetit mendor. Po, para se të hym në ato detajet dhe para se t'i lëshojmë linja telefonike, që besoj që sonte do kem do një kolegi cili do i lëshon dhe do jetë kujdestar aty për të na mundësuar apo jo kontaktin me shikuesit tanë. Ca informacione rreth strategjisë nacionale, çfarë krejt ngërthejnë kjo strategji dhe a është, domethënë, diçka që ndoshta nuk e keni pasur, apo thënë më sakt e keni korrigjuar? Si ka... Strategjia nacionale ka ekzistuar edhe më herët. Mirë po këtë herë, për së pari, herë më duket se u kyçën shumë më tepër profile edhe shumë më tepër njerëz në nivel shtetëror. Strategjia pra është një instrument të cilin e
aprovon dhe mundohemi ta realizojmë mendim të qeverisë të Republikës, dhe ajo i ka disa segmente, do të kisha përmendur pra shëndetin mendor në përshkolla, shëndetin mendor general, shëndetin mendor të njerëzit e moshuar edhe ashtu me radh, pra të gjitha këto segmente janë të përpunuara dhe janë të përshkruara kapacitetet që i kemi dhe çfarë duhet kapacitetet nene, ashtu, keni pra, kapacitetet dhe mundësit që duhen të zhvillohen në të ardhmen, në afat 5 vjetor, si që thamë, dhe kjo është një dokument mjaft i rëndësishëm, sepse qeveria do të vepron konform këti dokumentit që të avancohet shëndeti mendor. Mendoj se kjo grup i mjekëve, me në krye docent doktor Stojan Bajraktarov, aktualisht drejtor i klinikës të psikiatrisë, por edhe nënkryetar i disa shoqatave ndërkombëtare botërore për psikiatri, me ndihmën e tij, sepse ai gjatë kohë ka punuar në këtë lëmin, në këtë sferë, mendoj si u arrit që të përpilohet një dokument mjaft i mirë, mjaft i fort, i cili na garanton një zhvillim të mirë të psikiatrisë, respektivisht të shën kujdesin dhe shëndetit me dorë në 5 vitet e arshme. Me që theksuat klinikën që kthej edhe njerë të këtë qështja e klinikës universitare, e dini që kemi aty pacient pak me probleme më serioze, ju tani do e dini shumë mirë si të shprejhini, nuk di klinika ju e funksionon tani ashtu si që duhet i ktheni pacientët, nuk i ktheni, cilët raste i pranoni, se ju pakës më vështire keni apo jo të funksiononi, se keni pak me pacient, dhe me thonë me probleme shëndetin më ndorë, me specifike, po probleme specifike, kështu që ndështë është pakës më vështirë, apo si funksionon kjo? Vështirë është, ne pacientët nuk i kthejmë, mirë po duhet të tregoj se jo vetëm tani, po gjdo herë vlerësohet se sa është nevoja mjekësore për të pranuar një pacient. Normal, tani në këto kushte kur jemi me restrikcion të vendeve, sepse si klinik mundohemi që të kemi vetëm nga një pacient në zonë, përshkak të udhërëfyesve që kemi thanë, parandalimit të Covidit, normal, bëhen të gjitha kontrolat para se të pranohet, nuk mundet të ndodhë që pacientit të pranohet me simptomet të Covidit, pra bëhet testi edhe ashtu me radhë, ashtu me radhë, por edhe pasi është pranuar, kemi kujdes që mos të vim në situatë që mbrenda spitalit të na përhapet së mund. A keni pasur raste në klinik me Covid, doktor? Jo. Tash për tash, ose me sa e di unë, nuk kemi. Kemi pas njerës në izolim. Mirë, po zakonisht ato kanë qenë personat që kanë qenë në kontakt me të sëmurit nga Covidi, ndërsa unë nuk e di, ndoshta ka pas, po unë nuk e di se dikush ka qenë i sëmur nga Covidi. Por sigurisht që edhe nëse ka, i keni marrë gjitha masat për të funksionuar. Momentalisht ata izolohen edhe ashtu me radhë. Mirë, po është interesant në këtë kohë të thuhet se nuk jemi ndalë në punën tonë edhe me ndihmën e telemjekësisë, si që gati se të gjithë punojnë, por psikiatria... Telemjekësi kujtohet si sot para 10 viteve 7, nuk më kujtohet, kemi filluar telemjekësin si iniciativë e juaj dhe doktor Latifit nga Arizona e Shëvave, do vazhdojnë për telemjekësit, asë kom pas moti shikue, se s'kom pas kolegi cili do mi lëshon të linja telefonike, alo? Alo, përshëndetje, Provita, urdroni jeni në Provita. Alo. Po ju të gjojmë, urdroni? Kisha një pyetje për mjekun. Urna. Alo. Po ju të gjojmë, urdroni, mund të parashton një pyetje. Urdroni, po ju të gjojmë. Shpesoj se do ketë sukses linja tjetër. Po. Ashtu është, telemjekësia filloi si iniciativë që është prej vitit 2007, kishte edhe për para disa njerës që punonin në këtë lami, mirë po me ndihmën e profesor Rifat Latifit nga Arizona, nga shtetet e bashkuarat Amerikës, në atë kohë, u formua një tim i mjekve që duheshte jo vetëm në shtetin e tyre, por edhe në formë regionale të ndërlidhë sistemet shëndetësore
me mundësi që mos të udhtohet. Ajo ishte caku kryesor. Ashtu u formuan qendrat të telemjekësisë në Kosovë, në Shqipëri. Ne vishim të ardhshëm në listë. Një grup e mjekëve nga Kosova, nga Maqedonia dhe nga Mali i Zi shkum në 2007 në Amerikë dhe atje patëm një ashtu një kurs, si ta them, një punëtori. Dhe pastaj duhet të kthehemi dhe të bëjmë një projekt formimin, mund të quaj, që të fillojnë funksionoj telemjekësia dhe Maqedoni. Po më duket fatkeqësisht nuk patëm sukses, sepse kishte shumë rezistent ndaj telemjekësisë si aktivitet. Megjithëse në Prishtinë, në Shqipëri dhe në Kosovë funksionon. Ashtu është, në Shqipëri dhe në Kosovë filluan të funksionojnë edhe sa me sa i di unë edhe sot, e kësa i dite punojnë. Po ne edhe Mali i Zi, duhet të them, ngjecëm. Po ta nuk thy situata, doktor, ta shdeshëm apo shdeshëm disi edhe... Ashtu është. Alo, doktor, me telefonat, me... Pa tjetër. Me teknik po funksionoj. Unë sot kisha 10 pacienta në ambulant, për të cilëve 7 i konsultova në përmjet telepsikiatris, e 3 erdhen që të shifim i kështu... Si ndryshe është, doktor. Po, ndryshe. Ndryshe është, po. Se nuk jam shumë për alo, doktor, po me gjithat, tash është situata kështu. Situata është kësisoj që imponon, pra të kemi distancë fizike. Për raste që nuk janë shumë urgente, ma mirëmenjë. Po, po. Më zakonisht, për ato raste kur duhet e ripërtrihet terapia apo diçka tjetër, ashtu pacienti është mirë edhe paraqitet vetëm sa që të konsultohet, ato raste i krymë në përmjet telefonit dhe në këtë moment dhëtë kisha dasht t'i faleminderoj edhe fondit për shëndetësi, i cili pa shumë probleme administrative, sa ato është shumë rënda, ato i laqit merën, do me thënë, pa konsultime specialisme. Po, jo vetëm ajo, po kjo procedura e mbrenshme që ishte, pra duhet të ipet raporti të vulloset, të nënshkruet, edhe ashtu me ratë, ndërsa tashti raporti pregaditet nga anë e mjekut dhe në mënyrë elektronike, dërgohet edhe të mjeku am. E mjeku am, në bas të raportit, i shkruan pacientit barnat e duhura dhe e dërgon recetën elektronike, po ashtu në barnatore. Përshka këse pacientet tonë... Po se mjeku am definitivisht s'ka pas leje, dhe me thonë dikur, pa... Po, pa tjetër, pa tjetër, tashti nuk i shkruan pa leje në tonë. Por normal, po. Por nuk ka nevoj që pacientit shëtit prej psikiatri në... Pacientet tonë janë kryesisht kronik, dhe në këtë drejtim, mjafton që pacientit të shkon të mjeku am, të thot se kështu, ose bile hiq mos shkon deri të mjeku am, por drejt përse drejtin në barnatore dhe atje me letër njoftim, ti merë barnat të cilat i kam shkruet u rumë. Doktor, thatë se pacientët i keni zakonisht me smundje kronike, po në këtë kohë pandemije, me gjithë këtë stres, me gjithë këtë frikë, do me thënë se po në ndodhë dishka, po edhe dikujt edhe i ka ndodhë dishka, e kështu më rratë dikush e ka kaluar me letë, dikush me shumë vështërsi, po dikush edhe ka humbur ndonjë të afërm nga COVID-19, do me thënë, ma mërmenja që ta shështërit edhe numri pacienteve që kërkojnë tim nga ju, se ne kemi edhe psikolog, që si normal, nga bisedat me ta, kanë sugjeruar, kanë këshiluar se si të si dhe me si të veprojnë, por kemi një fazë kur kemi nevoj për psikiatë, do me thënë, dalon psikologo dhe psikiatri. Ju nuk trajtoni vetë me konsultime, po ju trajtoni me ilaç. Ashtu, po. Nuk fishof linja telefonike, regji, numrat, apo, regull? Po, ajo është një ndër ndallimeve kryesore në mes psikologu dhe psikiatrit, ajo është se psikiatri ka të drejt, ka mundësi të shkruan edhe barra, ndërsa psikologu mundohet me ndihmë të konsultimeve, me ndihmë të, ajde të themi, ashtu të banalizojmë me anë të bisedës, të ndikon në shëndetin mendor, kryesisht njerëzve. Mirë po, nga ndo njëherë, edhe ajo është shumë e rëndësishme, sepse unë kam shpesh herë në zanat, të them se psikiatria hecë në dy kam, njëna është farmakoterapia, ato e mbarrat, tjetër është psikoterapia. Ajo është pjesa e psikologëve, ku e bënë, ku përmojnë dhe rashtë në... A, keni tash rritje të pacientëve që kërkojnë ndihmë nga psikiatri,
Nga se të dhëna tjera thonë se për shemull nëse dalin në teren kemi mjaft persona cilët dhe me thonë gjithë këtë gjendje e gjithë këto dhe me thonë këtë depresion, gjithë këtë amulli e menagjojnë si pas mendjes së tyre, pa u konsultuar me mjekë. Gjdo herë do t'kemi... Gjdo herë do t'kemi ato të raste, po tani janë ndoshta më të shprehura përshkak si që thatë hamullis të këtaj ma gjithë dhe vestina e dimrit në një mënyra po tjetër i sjellë, dhe me thonë, plus. Po... Ajo është plus, që stina e dimrit dhe mungesa e djelit. Keni apo pacienta? Ka pacienta, mjaft, tashti nuk mundem t'jem i prerë, sepse nuk kemi bërë analizë të numrave, por pacientët vinë, paraqiten, pranohen. Klinika e unë mundem të them që prej fillimit nuk e ka ndaluar punën në asë një moment. Nuk ka qenë i kthyer asë një pacient. Të gjithë që duështë të pranohen, u pranuan. E të ashti ishte problem, sepse ai filtri pak u dendësua për shkak të koronës, mirë po, prapë se prapë, kishim pacient, kishim njerës që ishin të pranuar në klinik, ato që vishin në kontrole dhe ashtu me radhë. Atër ju tregua që ju kontaktoni si pas nevojës, por jo rastet serioze apo jo me pacientet e juaj. A mendoni se edhe për pacientet të cilët janë, do me thonë, me smundje kronike, për mes një telefonati me mjekun am, pa e vizituar, mund të ketë sukses trajtimi? Po shifni, janë dy momente. Do me thonë, nëse është ndo një rast të them, jo shumë kompleks, i thjesht, atër nuk ka probleme dhe me ndihmet e telefonatës. Momenti që ne pacientët kroniki njofim dhe i dim, mjaft në ndihmon në këtë rast, sepse, ajde, t'jem pak, ndoshta jo modest, po ndo njëherë mjafton që unë të ndëgjoj zërin e pacientit tim dhe ta di se a është ai ma mirë, a është ma keqë, a është një loj, pa dalim ai që kam sot, pacientit dhe është ta them. Mirë po, në disa raste, po sa qërisht kur janë në pytje pacientët më të ri, po sa qërisht në raste kur nuk e kemi të qartë, është pacient për së pari që vjen të neve, atëherë unë zakonisht i rekomandoj që të vinë, të shifemi. Si që e dini, ullëzimi me termin zgjatë 7 ditë. Dhe nëse në atë ditë kur unë i telefonoj nuk është në gjendje të vjenë, atëherë e lam për të nesërme nëse për ndonjë një ditë tjetër, ashtu që e përshembu nesër, dy pacienta ato që duesh të t'i shofë sot, ndoshin të shifen me mu, shtu sëmësysi, si thatë, dhe e lam që të shifemi nesër. Pra, dhe të keni gjithë mënyrën edhe me pacientët, dhe me thanë që... Absolutisht, ne i përshtatemi pacientit, sepse ne jemi në shërbim të pacientit. Ashtu. Ndeku. Thatë dhe theksuat frikën. Nëse s'keni qëfar të shtoni rreth telemjekësi se më duke se ju ndërpreva, bile kove të fundit kam vërejtje nga ca shikue se po ndërprej mjekët kur po thonë diçka shumë më interesant, po ja që kjo është debat, dhe tam është emision që edhe gazetari duhet apo jo të fletën, dhe shtë ndë njerë edhe të mojmë. Vetëm të rumbullatsoj këtë pjesë për telemjekësin, pra telemjekësia, mjekësia si mjekësi ka shumë degë, edhe telemjekësia mundohet e adaptohet çdo degë veç e veç. Psikiatria është posaçërisht e pranueshme në këtë kontekst, sepse kryesisht kontrolla tona, pra kontrollimet që i bëjmë me pacientët, bazohen në bisedë. Unë them, biseda është edhe mjeti jonë për diagnozë, edhe mjeti jonë për terapi, edhe ashtu me radhë, dhe kjo mundet të bëhet në përmjet të telefonit. Por jo vetëm të telefonit, ne mundem edhe të shofim pacientin, apo, sot ka shumë proliferacion, zmadhim të teknologjisë të lirë, të quajmë ashtu. Sot edhe një fëmijë, të themi, ka telefon mobil me kamerë, me të cilin shumë lehtë dhe mirë mundet të bëhet në rast të urgjente, jo vetëm bisedë, po edhe të shihemi me pacientin. Ai është llogaritni si kontroll, si vizitë tek mjeku. Tjetër. Unë pak më parë se ka bashkëpunimin e mirë me fondin, mu për këtë shkak se ato i hoqen të gjitha barierat administrative dhe
kjo kontrollim nëpërmjet telefonit apo nëpërmjet video lidhjes, video linkut, trajtohet si vizitë. Doktor, ju e keni do me thonë, ndoshta më vështirë nëse vjen pacienti pa e njoftë dhe vjen kërkon ndihmë tek ju, se nuk e njifni apo jo pacientin. Por çka nëse dhe sa në fakt bashkëpunoni me mjekët am, sidomos këtë, në këtë periudhë kur thamë që depresioni është rrit, madje nëse ndalemi në statistikat të cilat i lexojmë apo jo nga agjencitë ndryshme mjekësore në botë, thonë se 30% e popullatës më veç është në depresion dhe do jenë edhe shumë më shumë dhe pastaj, nëse momentalisht kanë mjekët punë, mjekët, infektologët, epidemiologët, do vije një moment kur psikiatri dhe psikologët do kenë jashtëzakonisht fluks të madh të pacientëve. Plotësisht pajtohem me ju. Sa është kjo sipas jush e saktë ose cili është komenti juaj në këtë për ju kontekst? Dhe për shikuesit e këtij emisioni, ata që nuk e dinë, desha të shpjegoj organizimin e shërbimeve mjekësore të Pra kemi shëndetin primar, shëndetësin primare, shëndetësin sekundare dhe terciare. Shëndetësia primare janë mjekët A. Dhe ata i pranojnë të gjithë dhe pastaj, normal, ato probleme që munden t'i kryen, i kryen vetë, ata që nuk munden, janë pak ma të ndërlikuara, i dërgojnë, mirë po duhet i dërgojnë në shëndetësin sekundare. Fatkesisht, tani flas për psikiatrin, ne kemi psikiatra që janë, dhe neuropsikiatra, që janë në për shtëpit e shëndetit, pra janë ose në nivel sekundar, poliklinikat, ashtu. Po edhe në spitalet sekundare, si që janë, ashtu. Por jo ato universitare. Jo, pra mendoj se nuk janë atë shumë të angazhuar, respektivisht nuk respektohet kjo hierarki vertikale. Duket nga vetë pacienti më tepër nuk. Po edhe nga pacienti. Se që duam një profesor, doktor në kontrolon, doktor, edhe pse nëse funksionon shumë mirë, a funksionon mjekësia, kemi psikiatrë mjaft mirë në poliklinika e njohin. Absolutisht, po. Po disi qitë kërkojnë në tercialit. Më vjen nga ndonjëherë keq prej kolegve në shëndetin sekundar, që nuk janë të shfryzuar, të shfryzuar, sepse me njëherë me ndohet, jo do të shkojnë në klinike, dhe ashtu me radhë, kur vinë njerëzit nga unë, kam qenë të kjo, kam qenë të ajë, dhe tash ti po vite juve si rrugdalje e fundit nga kjo gjendje. Them, shife, unë jam specialist, psikiatër, njësoj si që ashtë e kolegu im në vendin e punës sekundar. E kanë mjekësi sekundare, njësoj, po. Jo vetëm vendin e punës, po edhe trainingun, edhe kreta. Gjitha i kanë, po. Gjitha i kemi kalu specializimin e njëtë. Edhe ashtu, por... Dhe më dhënë, keni këshirë të pacientët? Në këtë kontekst, dhe më dhënë, keni këshirë të pacientët në këtë kontekst, që të mos janë ashkalojnë, ashtu ju kuptova, po jo? Po, pa tjetër. Pra, të respektohet ajo... Dhe shta dhe më mirë, do kalojnë aty se do kenë kohë më tepër edhe kushte se sa në klinika, po jo, sa që keni edhe pacientë të shtrirë. Atje, pak është ma problem të bëhet termin edhe ashtu me radhë, por që, ne jemi ata të cilët jemi, pacientët tonë janë ata të cilët janë edhe, A të shofim eventualisht do funksionoj tani linja telefonike. Alo? Mirë mbrëma, nëse na dëgjoni urdhroni. Mirë mbrëma. Përshëndetje, urdhroni. Mirë mbrëma. Mirë mbrëma, ju dëgjojmë urdhroni. Ju përshëndes gjuve edhe mjekun. Palim diri. Na, ju përshëndes gjuve edhe mjekun, e gëzojmë për kështu emisione që bëni. Palim diri, urdhroni. Dushën i pyetje mjekut, dhe më thonë, sa përkin mund të shërohet depresioni? Kurse juve, më pak, biseta një më shumë mjeku. Falim derit, në regull, doktor. Po, falim derit për pyetjen. Pra, sa i përket depresionit, ajo, nëse në përqindje kërkojmë, mundet të mjekohet 100%. Pra, depresioni është një çrregullim, bile unë nuk kisha dashur ta thrasë edhe smundje, po është një çrregullim i cili 100% mundet të mjekohet, normal, me si dhe çdo çrregullim duhet me kohë të intervenohet, duhet të miren barnat më gjatë kohë, që mos lihet të rikthehet smundja, edhe ashtu me radhë. Mirë po, përfundimisht, si që tha edhe shikuesi jon, 100% mundet të mjekohet. Ajo është një
çrregullim, pra të them, e cila mundet ta tekalon çdo njeri. Shkojmë me simptomat e para të depresionit, që ta dim, do me thonë, kur jemi në depresion, kjo lidhet edhe me atë në fillim që e thamë, kur është momenti kur duhet pashtu, të takojmë, si do mos në tani në këtë gjendje. Po, nuk do them diçka të re nëse them se çdo njeri është individ në vete dhe ndryshe reagon ndaj streseve të jashtme. Ku është definicioni që e ndan depresionin, për shembull nga çrregullime të tjera? Ose që të themi shpesh herë na ndodh që përmendet edhe pak më parë, ndodh që dikush i afërm, i joni, prej familjes, apo shok, apo shoqe, apo çka do tjetë, na vdes. Dhe është nërë shumë normale që njeriu tjetë i pikluar, të ndjehet keq, për një kohë të saktuar. Pra, kjo është faza e piklimit. Ate nuk duhet ta përzim me depresioni. Ok, si e dalojmë? E dalojmë në ate se si funksionojmë ndaj jashtë, të themi, ndaj punës, ndaj shkollës, ndaj familjes që e kemi për rreth. Në atë moment, kur personi bëhet i jo funksional për punë, i jo funksional për një jetë normale, atëherë më bëhet fjalë për depresion. Çka them për një jetë normale? Kam mjaft pacient prej pacientëve të ri, thamë ajo është grup mosha diku shkollës së mesme, fillimi fakultetit, të cilët normal kanë probleme të dashurisë. Dhe në ato probleme të dashurisë, që të gjithë i kemi kaluar, por nuk i kemi shprehur njësoj, ndodhin ndarjet. Dikush në ato ndarje reagon ndryshe, e dikush, përsëri do them, kemi patur raste, fatmirësisht jo tragjike, ku pacienti i ri është munduar të bënd vetvrasje. Kjo më nuk mundet të thuhet që është në një piklim. Kjo është më depresion, bile, bile, me disa simptome tjera, të ashtim mos t'ju lodhe edhe juve dhe shikuesit e juve. Jo, që shka mendoni se duhet të nga tregoni si psikiatër, ju pa tjetër, po në atë moment kur ju ndjeheni, për shembull, nuk doni të shkoni në punë. Doni të mbuloheni me qebe dhe mos qoheni, hiq. Ajo është më depresion. Kjo s'ka të bëjmë me stinën e dimrit, po do kthehemi në këto shenja, të shofim tani linje telefonike. Alo? Alo? Përshëndetje, urdhani, jeni në Provita. Duhet të veti, doktori. Po? Ditën e re, 1:50. Ama në mbramje, qim djeli përendon, në plus 20 së rri, uftohet në kapën, në grëzdica në kapën. Nuk e kuptova se për çka bëhet fjalë. Duket se keni temë ose problem shëndetësor që duhet trajtuar mjeku ama, apo jo, ose ndonjë mjek specialist se ka edhe ethe, zotë një. Se ne në studio kemi psikiatër, po jeni doktor, çfarë do ndodhë? Po, ka gjasa edhe ky problem të jeti lidhur me reagimin ndaj diellit. Po? Dëgjuesi, shikuesi ju e më falni. Po, i përmendi edhe... Po, jo rastësisht tha se deri sa është dielli, atëherë ndjehet pak më mirë, mirë po, kur dielli të perëndon, ai fillon të bjen në krizë, ta quaj ashtu. E çfarë do të bëj pra? Ose çfarë problemi? Do duhet të trajtohet edhe ky problem, pra derisa ishim në Amerikë, në këtë qëndrimin të 2007-ën, na u dha rasti të gjithë grupës të jemi në Alaskë. Alaska. Po, vendi më vonë. Pra, si që e dini, ju edhe shikuesit, ka 6 muaj djel, është verë, 6 muaj dimër, nuk ka djel. Dhe, thuheshte se shkala përqindja e vetvrasjeve në Alask është 3 herë më e madhe se në pjesën kontinentale të Amerikës, të themi atë pjesën tjetër të shteteve të bashkuarët e Amerikës. Sigurisht kjo ka të banë me djelin, që nuk e kanë 6 muaj. Pra,
ne jemi si njerëz pjesë të natyrës. Ne mundemi të pranojmë, mundemi të mos pranojmë, po ne reagojmë njësoj si të gjitha qenjet në natyrë. Kur vjen dimri, kur dita shkurtohet, kur s'ka diell, kur ka shumë rre, tërhiqemi, thjesht tërhiqemi. Prandaj thash kthehemi prak te batania, thash se edhe është një simptom i depresionit, po thash nuk e di. Po. Pra, është normal që pak na bjen ai elani për jetë. Mirpo, ajo ende nuk është depresion. Batania që na mbron nga i ftohti e ka tjetrin rol nga ajo batani e cila na mbron nga bota e jashtme. Pra, kur thash e vnojmë batanien mbi kokë, ajo do të thotë se ne refuzojmë kontakt me botën e jashtme, simbolikisht. Apo, unë jam i ndër batanie, këtu është terë dhe unë nuk shof asgjë dhe nuk dua të di për asgjë, më leni rahat, unë do të flej për sëri ikje nga bota reale dhe kjo është më shenjë se duhet t'i drejtohemi mjekut. Pra, pësojnë angazhimet familjare, ashtu, pësojnë angazhimet sociale, lidhjet me rrethin, dhe në fund pëson edhe angazhimi profesional, ku njerëzit më nuk munden të paramendojnë të shkojnë në punë. Jo se me diken kanë problemat, janë në punë, por thjesht, thot, nuk kam disponim të shkojnë në punë. Në regullë, atër doktor, kemi edhe personat qërë të cilët ndihën do shtanë ose janë në këtë gjendje dhe si që thash më erët që është problemi më i madhë, i pashkruar, do shta edhe nuk kemi konkretisht do me thonë fakte, po ndëgjohet, apo jo se i ndëgjohim qytetarët, do shta kujshit, do shta edhe dikush prej neve personalisht konsumimi i medikamenteve kundër depresionit edhe atë pa u konsultuar me mjekët, a ne kemi një palet të tjera të cilat mjekët duhet t'i caktoj, madje edhe sasinë e konsumimit, po për këtë me thani ilaçet, pasi ta dëgjojmë pyetjen e shikuesit. Alo? Alo, mi mbrëma. Mi mbrëma, urdroni. Doktor, një pyetjen, kjo se ka mundësi. Urdroni. Deri sa, jena duke pyetje që këto paroksetinat apo kanë emra tjera, kur zvoglohet doza, ndjem keq. Ku rritet, ndjem mirë. Mi e kesh atësot, dhe më thonë, nuk prodhon truni serotonin sa duhet. E ta qka më bëjt gjithmonë vetëm në përmjet banave serotonin duhet ta ndjet? Ta rrisim ose ka ndë një metod tjetër. Dhe më thonë, sa e zvoglohet doza, opa, diçka ndjesh, dhe më thonë, jo në regullë, e hu baraspeshën, apetitin, më thaj e thash. Pak e hipën dozën, vinë në dispozion. Faleminderit për ju, doktor. Po. Pyetje shumë e vende dhe shumë e thëmbukur se sa unë. Po, njerëzit e ndjehen atë në lëkurën e vetë, edhe normal se ndjehen keqë. Pra, më pyetët për ilaçet. Po, por ja, shikuesi. Konkretisht, kjo pyetje mundet të thjesht të ndërlidhet, ashtu. Pra, falni, ekziston një regull në psikiatri, në mjekësi në përgjithësi, po posaçërisht në psikiatri. Pra, duhet të jetë bari i duhur, të zgjidhet pra, nuk është çdo antidepresiv për çdo njeri, të jetë kohë zgjatja e duhur, sa gjatë kohë, edhe kur të tërhiqet bari, doza e duhur pra, te që flasim. Fillojmë me një dozë dhe pastaj zmadhohet doza. Ose si do të kishin thënë amerikant, go low and go slow. Shko me dozat e ulta. Jo, shko me dozat e ulta dhe më gjatë kohë. E, tani, pyetja tjetër që e tha, që e parashtroj shikuesi, është se a duhet tanë jetën të kalonjë. Unë mendoj se jo, ajo në varet nga mosha, mirë po shumë shpesh ma japin këtë pytje, edhe unë i përgjigjim shifni, unë lëngoj nga shtypja e lartë, edhe nga sheqeri. Dhe unë jam pajtuar me ate që duhet i marë të rjetë. Kjo që regullim
si që është depresioni, nuk është në atë kategori të çrregullimeve psikiatrike që duhet të rjetën të mire në barna, mirë po, duhet të mire në më gjatë kohë. Edhe duhet të dim se edhe në psikiatri ka çrregullime, a edhe t'i themi edhe smundje, të cilët kërkojnë që barra të miren të rjetë. Dhe atë duhet ta kemi të qartë dhe nuk guxojmë ta zvoglojmë dozën për derisa ka nevojë. A sa ka nevojë, sa është doza e barit dhe sa gjatë kohë do të miret, atë duhet ta cakton psikiatri. Po se ne kemi edhe smundje shumë serioze, shumë të rënda, të cilat nuk mund të kontrollohen apo jo për shkurt kohë, se aq më tepër, thatë mirë se zgjati njerëz zakonisht shumë, por me qenë se është një emision, dhe me thonë, edukativ, informativ, dhe po flasim për një gjendje, momentalisht që jemi në gjendje të jashtë zakonshme, disi po e ndërlidhi me situatën momentale, me COVID-19 dhe gjithë këtë depresion që e kemi momentalisht kushku, si gjindet është, dhe me thonë, shumë herë ndëgjojmë se pa u konsultu me mjekun, konsumojmë ilaqe të ndryshme, duke filluar tani mos përmendi ilaqe, se më duket nuk është në regull të nëse përmendim ilaqe, prandaj po them antidepresanta, po si vije kemi... Pra pak më pare të reguat e që këtë atë moment, që mjekët tam, të cilët janë vije e pare mbrojtjes që i quen, pra se pari pacienti atje drejtohet, nuk kanë të drejt ligjore të shkruajnë antidepresant. Pra, nuk mundet të miret antidepresanti pa lejen e mjekut. Por, benzodiazepinet, barrat që na qetësojnë, qetësuesit, ata shumë më shpesh dhe shumë keq përdoret mundësia se mjeku mundet ti përshkruaj. Ndër edhe kemi edhe neurolog që mund t'i japin, internistët, Pa tjetër. Më flas nga ky rakursi imi, nga pikpamje e psikiatrit, se normal se munden. Për shembull, neurologët e kanë të famshme atë fjali se dhimbja në shpinë, në kuriz mjekohet së pari me diazepam, të themi. Ose kokë dhimbja, migrena, nuk është gabim, po ato janë edhe mio relaksanti, relaksojnë muskulaturën, prandaj ipen edhe si bari për trajtimin e dhimbjes në kuriz. Mirë, po, sa që i përket shregullimeve psikike, shpesh i marin, ashtu në kokë të vetën, marin barnat ndryshë. Se ato mu të bëjnë të mvarur, doktor, pastaj nuk dim kur t'i ndërprejmë, nuk dim sasin, sa po e marin. Mu dim kur t'i ndërprejmë, mu s'mundemi t'i ndërprejmë. A thu? Pa, ty është vërshmëria. Zhvillohet vërshmëri dhe ne më nuk mundemi pa ato barna. Ne, pacientët që e marin, nuk munden pa e marë barin e caktuar. Vashmeria ka edhe një karakteristik tjetër, që të arrihet efekti i këtyre barrave, vazhdimisht duhet të zmadhohet doza. Pra nuk i mjafton, për shembull, një dozë caktuar, dhe ai vazhdon të zmadhon dozën, sepse ndjen kënaqësi, të them, vetëm me dozë të zmadhuar. Shofim, eventualisht do vazhdojmë, neve ku ngelëm. Alo, përshëndetje. Alo, përshëndetje. Gjithashtë të urnanim, Provita jeni? Po. Keni pyetje? E kam një vrejtje, e kam burin smu që 4 vjetë, për depresionit. Po. Barna ti me regullisht, me flejt nuk flejt, me hangër sarë, nuk do me nejt me insan heqë, edhe smi që do mas nuk i do heqë, a në puni se në medal, ki nuk në zendje medal në punë. Si vrejtje doktori duhet ma sharoj që këtë punë. Doktor? Po. Nuk e di rastin konkret, po supozoj që bëhet fjalë për një rast të ndërlikuar. Kur them rast të ndërlikuar, ajo do të thotë se shpesh harrojmë se sëmundjet psiqike, ose çrregullimet psiqike mund të shkojnë paralelisht ose të përcjellin sëmundjet fizike. Shpesh herë na ndodhë që në raste kur nuk mundemi, nuk kemi sukses të trajtojmë pacientin me barra tona, që janë pra, si që thatë, antidepresante, këta diçka, atëherë kërkojmë që të bëhet një kontrolim fizik i pacientit, pra i organeve, i trupit, dhe atëherë shofim se ka çrregullime
në gjendrën tiroide, në gjendrën biveshkore, diçka në tru, na ka ndodh të ketë tumor në tru, edhe ashtu me radhë, ashtu me radhë, dhe kjo të jetë një penges, pra penges fizike, e cila na pengon edhe psikikisht ta trajtojmë pacientin. Por, në ato stadiumet fillestare, nuk vjen aq në shprehje çrregullimi fizik, po më tepër vjen në shprehje simptomet psikike dhe njerëzit drejtohen tek psikiatrat. Siç mjekët të them të lëmive tjera që nuk janë psikiatër, më shpesh mendojnë nëse mundjet fizike ndërsa psikike në lanë në fund, na ndodhe dhe neve psikiatrave që ti harojmë smundjet fizike dhe të themi ta shofim çka mundemi të bëjmë rreth shëndetit mendor. Çfarë duhet bën zonja momentalisht për bashortin e saj? Momentalisht zonja duhet të paraqitet dhe ta shofim me çka është mjekuar dhe çka duhet bëhet që të mundemi të themi që ai person është fizikisht i shëndosh dhe të gjitha problemet janë vetëm psikike. Atë nuk mundemi ta dim, po u bën një vizit, po se përmes linjës telefonike thamë, jo, ajo s'mundet bëhet ajo ashtu. Po. Doktor, na gelem pakës më parë tek rëndësia e konsumimit të këtyre ilaçeve, qoftë për një depresion të lehtë, qoftë depresion kemi edhe akut apo jo, ose kronik e kështu me radhë. Rëndësia, pse do me thënë, ne shpeshe kemi folër në këtë emision, po i atë që prapë duhet të afeksojmë, po, rrethanat janë ndryshu. Duhet konsultohemi me mjek, se kemi ilaçe të cilat arrisin disponimin, kemi ilaçe të cilat shtin flen, doktor, kemi të cilat e kalon natën dhe nuk e merr vesh se ka ndodhë diçka, ma djenë dështë edhe një larqoft edhe një termet nuk mund të dëgjosh. Dhe me thënë, gjitha këto po ndikojnë që unisëm me depresionin, ta spjegojmë si një dukuri, si një çrregullim shumë i shpeshtë në popullatën, jo vetëm në popullatën tonë, por në përgjithësi. Dhe duhet ju them një fakt i cili ndoshta është më pak i njoftur te popullata, profesionalistët atë e dinë. Pra, kryesisht në dy lloje e ndajmë depresionin. Ai depresion është me apetit të zmadhuar, me dëshirë më të madhe të flejmë, me dëshirë që të izolohemi, dhe nuk dojmë të kontaktojmë me njerëzit, si që e spjegojmë duket edhe zonja që pëndodhë me burin e saj, bashkëshortin e saj. Mirë po, kemi edhe të kundërtën. Pra, kemi humbje të apetitit, humbje të gjumit, humbje të dëshirës për punë edhe ashtu me radhë, pra, dy ekstreme të kundërta të një faktikisht çrregullimit, të një smundjes, të depresionit. Dy forma krejtësisht të ndryshme që duhet të njihen. Pyetjet kryesore që ne i japim gjatë diagnostifikimit të këtyre gjendjeve të depresionit janë edhe këto aktivitetet që i thonë bazike. Ajo është gjumi, ajo është apetiti. Nëse këto dy gjëra nuk janë në rregull, ose janë të tepërta, ose janë të pakta, atëherë ka shumë gjasa që depresioni do të paraqitet, nëse deri atëherë është paraqit, ose është në fazat fillestare, do të fillon të thellohet, përderisa nuk e stabilizojmë në gjumin, apetitin, aktivitetin. Dhe, do në të thoni që këto dohet të më thonë me ilaçe, apo kemi mënyra tjera. Nëse pyesim psikolog, ai do të thotë do të dëgjon, do të jep çka këshilla. Mjekët thonë me aktivitete fizike, me sport, po ja që tani thash në këtë moment, në këtë kohë, nuk po dim si të veprojmë, doktor. Mendoj se është në këto raste, pra më mirë të veprohet me barra. Pra në fillim duhet ta frenojmë procesin, ta ndalim dhe pastaj ta stabilizojmë. Në fazën e dytë vjen në shprehje ndalja e ilaçeve ose zvoglimi shumë i ngadalshëm në fazë dhe kompenzimi i asaj me ndihmën e psikoterapisë. Duhet të përmendim se për shembull
konkretisht që për depresionin, ka edhe metoda tjera. Te neve, po edhe në bot, përdoret metoda e stimulimit transkranial të trurit me magnete. Pra, ajo që përpara ishte elektroshok, sigurisht e keni panë për filma, ku njeri u t'il shohet e rrym në tru, që të shkakton një tronditje të vogël të trurit, dhe me atë të shpresojmë që kur trurit të kthehet në atë drejt peshimin e tij të përparshëm, do të kthehet në rregull. Tani ato janë më metoda shumë të vjetruara dhe nuk përdoren, përdoret kjo metodë, pra përdorimi magnetit transkranial, respektivisht vnohet një magnet në afërsi të qendrave në kokë, pra nuk preket koka, po prej një largësie 1-2 cm, magneti ndikon, rryma indukohet, formohet magneti dhe ndikon në qendrat e ndryshme. Ne e përdorim për... Dhe shka një emision, doktor, apo s'ta fatë për tem, atje në po, le të shpresojmë të kalon po, kjo gjendje, e zakonshme mund të vitë... Vetëm deshta të ju spjegoj se ka metoda edhe tjera, nuk janë vetëm barrat, po ka edhe metoda tjera, të cilët përdoren për mjekimin e depresionit, posaçërisht për depresion, dhe ajo cilën metodë do të zgjedhim varet nga tani, pacienti. Doktor, do këshilla pak më praktike, sidomos për më të moshuarit, me smundje kronike, dhe të cilët, do me thënë, gjithë këtë të lovi që pëndodhë, në gjithë këto shifra që i dëgjojmë në lajme për viktima, për të prekur, po besa edhe rastet të cilat tashmë i njofim, apo jo, se dikur ndoshta pyeshim, a ke diken që e njetë, nuk njifnim diken, tani është e kundur, ta nuk ka person cili prej neve që nuk e një diken që është prekur, apo ndoshta edhe vetë është prekur e kështu me radhë. Ca këshita për ta, nuk i kemi haruar, por dhe me thënë, vetë situata, vetë gjendja ndikon në këtë mënyrë që nuk shkojmë të vizitojmë atë sa duhet, e kanë daluar ose u sugjerohet mos shkojnë në vizit thjesht për kontrole sistematike si zakonisht që i kanë bërë, sepse edhe ilaçet i marrin vetëm për raste urgjente, po disi nuk po e kapin, doktor. Si ti... Kjo e gjitha që e përmendët është e sakt. Kretë që e thuni, mirë po kjo mundemi të themi se është çmim që ja paguajm progresit. Si, të të thuani. Po vllau im, më i vjetër, ka zakon të thot, pse përpara nuk ishte aq depresion të pleqt? Të pleqt, të themi, të moshuarit. Po thot, nuk ishte sepse asnjëherë nuk kanë qenë vetë. Ne e dim traditën tonë se jetojmë në familje të mëdha, ku të themi, disa vlezër kanë, disa nuse kanë, shumë fmi, dhe gjitho herë, thot, nga ndonjë fmi, anë i diçka tjetër, ka qenë në afërsi të gjyshes ose gjyshit. Dhe ata janë ndjerë se ndihmojnë diçka, se punojnë diçka, se kontribuojnë diçka për familjen, që në që ka qenë edhe vërtet. Mirë po, jeta ndrua, dinamika e jetës ndrua, sot gruaja punon, dhe nuk ka shumë kohë që numri i fëmijëve është e dim të gjithë i zvogëluar, nuk ka kohë atë shumë ti përkushtohet familjes. Familjes e ngushtë, pra bashkëshorti, fëmijët, po edhe familjes më të gjerë, gjyshi, gjyshja ata që jetojnë së bashku. Janë larguar këto lidhje, pak janë shkëputur, pak janë ftohë, si që thatë, mirë po, ajo është çka është. Në këtë rast, si që shumë bukur të thatë, pandemin, edhe më tepër për disi, po, edhe më tepër. Duke dashur të mbrojtë, ata ne edhe nuk i vizitojmë. Po, edhe nëse i vizitojmë, fatkeqësisht, kemi personat e moshuar që janë në për shtëpit e pleqve. Unë, fatkeqësisht, pra po them, kam patur rast të një shoku të ngusht, të cilit nuk i kanë lejuar ta viziton nënën, ka qenë e smur, po përshka këtë Covidit, nuk kam mund ta viziton, edhe pas një muaj e gjysë, pa vizit, ajo vdes. Shpallet si e vdekur nga Covidi, nuk e di, a ka qenë ashtu, apo nuk ka qenë ashtu, si do qoftë,
I dini rregullat për edhe kjo është një problem, nuk po mund të jemi tek varrimi po. Një personave pra të afërt. E vëruan thotë un nanën nuk e pash. Nuk e pash dhe nuk kisha mundësi thotë t'i jap një ujë barem para se ta jep shpirtin. Por ajo është që është. Të gjithë jemi të prekur, të gjithë kemi siç e thatë nga dikend që është i smurës, ka qenë i smurës e fatkesisht edhe na ka lanë, nuk është më me ne. Por si ta largojmë këtë frikë ose ta menaxhojmë gjendjen me stresin me se kemi edhe persona absolut që nuk kanë frikë, apo jo, ose thonë më saktë. Po, duhet të mendojmë pozitivisht. Ajo varet shumë edhe nga personaliteti i vet njeriu. Mirë po, unë mendoj se të menduarit pozitiv ndihmon shumë. Të nisemi nga fakti se nuk ka asgjë e cila për çdo herë ka qenë. Dikur do t'i vjen fundi. Vetëm të kemi durim. Qoftë luftë, qoftë ku ta di ndonjë vërshim apo tërmet apo diçka. Pra, edhe këti Covidit edhe kësaj pandemis do t'i vjen fundi. Dhe duhet të mendojmë në adrejtim edhe themi se do t'i kundërvehemi edhe do të presim kohën kur prap do të mundemi të shëtisim pa maska, të përqafuar bashkë me të dashurit tonë dhe nuk do të kemi frikë që do të mundemi të infektohemi prej shoqërisë tonë apo prej dikën që e kemi afër. Do jetë këdhe një përmbyllje emisionit edhe e këti emisionit son të mjerë dhe fundi? Pa tjetër, pra një këshill të gjithë shikuesve se nuk është e kotë që ka thonë populli çdo kusht është mjek i vetvetes. Se si që njeriu e një vetveten kërkurs mundet ta njef, askush. Pra, një të menduar pozitive, frika ekziston, pa tjetër, por, si që thamë edhe në fillim, ajo duhet të kontrolohet. Sa ma shumë mundet, sa ma mirë mundet, dhe kësaj do t'i vjen fundi. Pa tjetër do t'i vjen fundi. Uraj dhe të presoj tjetë kësho, një falim deri, doktor. Një lutem, falim deri. Ishte kemi në studio, shpesoj se gjithar kur do kemi nevoj, sërish do navini. Pa tjetër, faleminderit për ftesën. Ja pra shikues të nderuar, do qëtë edhe këtë emision të sotëm, ku bashk me ne dhe me ju ishte normal, doktor Kadri Adjamza, psikiatër në klinikën universitare të psikiatrisë këtu në Shkup. Shpresoj se patët çfarë të dëgjoni, unë këtu ju përshëndes, me shpresë se do takohemi të hënën e ardhshme. Deri atëherë, mirëmbëjtje.